Zoti Berisha, ju keni pasur një reagim, një qëndrim në lidhje me këtë vendim të gjykatës, a do të keni një reagim? Po shi, tani, qështja procedura në brenda gjykatës është diçka që determinojnë vetat atje, sa i përket kënë pretendimeve se ka pas daljet e tila informacioneve, po ta dim që a ishte prezentu e pasha të raport që u botua në promedia, besoj se është i parë shqyshëm, ka mekanizma aty, kur fëtuan njerëzit se shkurja në vizita nuk është diçka voluntere, kur dush t'i shkone jenë atje brenda. Pra ka gjithmonë një procedurë se si arrijet dhere aty, dhe unë mendoj se se cili vizitor mund të këshilohet, se është një proces i monitoruar, se cila, dhe më thonë, qka le jo të qka jo të flitet, e kanë njën vedishëm edhe ata që jenë prezent aty. Kështë që unë ma shumë këto isho në dëshprime si për të prokurorëve që po ndjekin qështjen, e që s'kan atë një bazë, dëshmitarët e derimitashën që kanë qenë, janë qesharak. Dëshmitë e tyre janë qesharak. Zoti Berisha, jo serioze. Po, mendon se ky pezullim, këto informacione që pretendon se i ka gjykata e Hagës, do të ndikojnë në procesin dhe ish luftëtarëve të UÇK-s? Jo, nuk është qështja ndikimit. Këtu është dëshprimi se në nga dëshmit nuk del asgjë nga pretendimet që ka pas prokurori. Ky prokuror që e përfalim për bashkëpunimet, dhe këta që po e ndjekin procesin tutje. Dhe tani, në dëshprime sipër po mundohen të gjejnë forma tjera se si ti prezentojnë ta njerëz, si të rrezikshëm për jetën e tyre në mbrojtje të hapur ose mbrojtje të lirë. Dhe prandaj po skenohen të tilla skenarë se gjëja, po bojnë presion, po përcjellin mesazhe, po ndikojnë dëshmitarët e tjera tjera, vetëm për të arsyetuar vendimin e padrejtë me të cilin nuk po lejohet mbrojtja në liri ose në galeria. E një diçka që ju takon. Këta nuk janë njerëz ordinerë krimeve që mund t'ikin ndrojnë identitet tjera. Janë përfaqësues shtetëror. Dhe lejimi tyre në mbrojtja, për mbrojtjen e lirisë, qoftë edhe në një shtet të tretë, është diçka e arsyeshme dhe juridike, është diçka e pranueshme. Prandaj po mundohen me bëjnë këto insinuata të ulta për nivelin e njerëzve që janë duke u mbajtur atje e që kanë shkuar nga pozita e presidentit të shtetit, përgjithësia më e lartë brenda një shteti, dhe kryetarit të kuvendit, po ashtu përgjithësi shumë e lartë brenda një shteti. Prandaj nuk mund pritet nga këta të lëshohen në tilla veprime të ulta, siç është kjo e presionit. Këto thjesht janë insinuata, lojra për të arsyetuar vendimmarrjen e padrejtë që kanë marrë, që kanë bën ndaj këtyre, veçanërisht kërkesat e fundit me ishin për mbrojtjen e lirisë apo mbrojtjen e një shteti tretë. Kështu që unë nuk i shoh këto në vazhdimin e mundësisë për të rënduar këtë akuzën e tyre, apo nuk i shoh këto si mundësi për të krijuar padit treje. Thjesht janë insinuata për shkak dështimit kësaj gjykate për ta dëshmuar vërtetësinë e pretendimeve që kanë ngritur mbi informacione të stisura, qoftë bashkëpunëtorëve shqiptarë që si janë paktët, e ke ministrin e jashtëm që ka deklaruar personalisht se ka deponuar dëshmi kundër ashtuasit të tjerëve, dhe pastaj shërbimit sekret serb, prokurorit serb, prokurorit rus, shërbimit sekret rus, për cilin ka deklaruar dhe vetë zoti James Smith se ka bashkëpunuar me ta. Dhe sot po heton presidentin amerikan me pretendimet njëta dhe në seancën e fundit doli se ishin krejt produktet e inteligjencës artificiale ato skena që kemi parë në për televizionet dhe mbi cilat e kanë ngrit pretendimet ndaj presidentit Trump. Prandaj e theksova dhe vuran pa deklarimin e zotit Grenell dhe marrveshjen e 20-s për të mbyllur këto dhoma, por jo për të mos i dënuar krimet, se qytetarët tonë po i interpretojnë në mënyrë të gabuar. Pretendimi është të mbyllën të dhoma ndërkombëtare, sepse janë në dëm të Kosovës. Do të thonë, pas 25 viteve, Kosova gjykohet për krime lufte. Kjo është nonsens. Këtu ka ndodhur me krimet e luftës të fashizmit. Hitlerit, bashkëpunëtorët e Hitlerit janë dënuar dhe në moshën 91 vjeçare, Artukovici ka vdekur në gjykatë. Kjo është ende nuk kemi një vendim, po zhvillohet një proces gjyqësor, zoti Berisha. Po pikrisht këtu pra. Dhe këtu besoj se bie dakord që duhet të ketë një të tillë apo jo. Po, me marrëveshjen e 2020-s u pretendua, u ran dakord edhe nga Vučići, si president edhe nga Thaçi, që të mbyllen dhe krimet të dënohen me gjithatë. Krimet e pretenduara, vrasjet e bëra pas luftës,
të dënuan, por në sistemet gjyqësore tona në cilat është investuar aq shumë. Këto miliona që po shpenzohen sot në Haag, në këtë tribunal që është krijuar nga Kosova, këto miliona kanë shumë me arrit me ndërtu një sistem perfekt drejtësie në vendin tonë. Prandaj është nonsens, dhone, a mund t'i gjykojnë ish luftëtarët e UÇK-s sistemet e drejtësisë në Kosovë? Pse s'do të mundin me gjykuar nëse ata shkollohen, trajnohen me standarde të njëjta? Nuk mendojnë që ky proces gjyqësor duhet të jetë paksa më gjithëpërfshirës, le të themi, për të krijuar konsensus edhe për t'i vënë kapakun gjithçka, çdo dyshimi edhe thashë themnaje? Jo, dëgjo. Atje nuk po gjykohet askush për krime që ka mujtë për këtë gjatë luftës. Atje po gjykohet për periudhën e pas luftës. Edhe me vendim të kuvendit tonë, edhe me bazën ligjore që kanë atje mbi të cilën funksionon gjykata, periudha hetimi është marrë marsi 98 dhjetori 2000. Kurse nga qershori deri në dhjetorin 2000-99-2000 nuk ka pas luftë në Kosovë. Pra po denohen krime që janë kryer më pastaj, që lidhen me këtë temë tjera që s'mund t'i faturojmë luftës. Përndryshe, nëse i faturojmë luftës nga marsi 99, është edhe NATO pjesëmarrëse në atë luftë. Atëherë hajde të denojmë pronë edhe NATO. Nuk është jo, pikrisht për këtë arsye duhet një proces i tillë nga një gjykatë e tillë si ajo e Hagës, po meqense jemi tek ajo është e Hagës, është ndërgjë. Pa marr parasysh epitetet që po ja japin shumë fort në studio, edhe me përzësi shtetërore. Ajo është gjykatë e Kosovës. Vetëm zyrët i kemi atashur në Hagë. Dhe stafi tani është tërsisht ndërkombëtar me pjesëmarrje edhe tonë selektive. Por ne me marrëveshjen në 2020, me përfaqësuesin, ndërmjetësimin e përfaqësuesit të shtetit amerikan, jemi dakorduar se krimet të ndiqen dhe dënohen këtu në Kosovë. A do ta them edhe një diçka tjetër nga logjika shqiptare? Ata që dënohen